Po e mëson se si të përdoret. Kjo në negëzuar me si po pret që këtë karrocë elektrike, t'ja dërgoj djalit të saj i cili është me aftësitë kufizuara. Said Deshala nga fshati Mirosal tha se kjo karrocë do t'i ndihmoj djalit të saj të lëviz më lirë. Në vitet shumë, se del, shetitet, shedikan, kalon kun, full medikan, kjo shumë e nevojshme, shumë, se ka karrocën me kësi, ama ma lodhët, ma, me këta ma nuk lodhët, edhe ma knaqët, ma knaqët ma shumë se me këtë tjetërën. E për që shkak, i përëndërëj kësoj shëqate që na i ka dhënë të këtë donacion, zot ish për blitë, s'po disha ta ma shumë, shumë e bënë. Po, po, këtëja, normal, që do të gëzohet shumë se jo pak. Donatori këtyre dy kontingenteve me mjete ortopedike për personat me aftësi të kufizuara Idris Aliu, tha se duke i parë nevojat dhe problemet e këtyre personave ka vendosur që t'i përkrata. Kjo ideja lindi si pas, unë e kam pas një ndeshje vetë në 93-ën dhe në vitin 2004 e kemi themilu një organizatë humanitare që shme i përkrah personat me nevojat veçanta, se vetë e kam pas ndeshjen dhe i kam pas e si janë nevojat. Mirë po, elhamdulillah tom se unë i kam mjetët që kam nevojitën, se jetoj në Gjermani, dhe kështu me rath i pash ato persona me nevojat veçanta në rajonet tona, që e përjetojnë ditën me vështirësia shumë të më dha, edhe për ato vendosëm të bojmë projekte të tila, bar sa do pak me olencu jetën e përdiqme. Drejtoresha e shoqatës Handifer Fazile Bungu tha se ky donacion ka qenë nevojë madhe për ta, pasi që kanë pasur kërkesa të shumta nga familjarët për këto pajisje. Na gjithmonë kemi kërkesa të ndaja nga familjarët dhe gjithmonë ballafaqohemi për çdo ditë me kërkesat e tyre dhe me problemet e tyre. Mundohemi me u zgjedh problemet në mënyrat tona ashtu siç mundemi. Po ja kanë dalë familjarët me shumë vështirësi, edhe janë të ballafaqur me shumë vështirësi. Institucionet tona janë të obligume të sigurojnë këto mjete, mirë po deri më tani nuk kanë bërë kur gjë, edhe pse Handifere kemi punëtorin që nga viti 2006, mirë po s'kemi hasë mirë kuptim nga institucionet tona që ta kemi një buxhet për prodhimin e tyne. Ne bajmë riparimet mjeteve ortopedike, gjithëherë bajmë falës me mjetet tona vetëm. Ndërsa nën kryetari komunës Aferizaj të Gjavit Zariqi tha se ka kontribuar personalisht për arritjen e këtij kontingenti në Aferizaj. Unë personalisht e kam ndihmu me transport këtë donacion që ka ardhë, po jo në kuptimin institucional si komunë. Komuna ka bërë më në mundësive të veta, aqë sa ka mund të bëjë, nuk tham që ka bërë krejt që ka duhet bëjë, por me që atë nuk i kalonë në shasë këtë kategori, më në mundësive edhe financiare, edhe dhe primit e tjera është mundu që ti përkrafë. Dhe besoj që është i misa ardhur shumë këtë donacion, ju mundësën levizjen më të lirë, mundësit televizjes, edhe mrena shtëpisë po edhe jashtë. Idris Aliu nga Kërqova, i cili jeton në Gjermani, tha se nuk do të ndalet së ndimuar e personat me aftësi të kufizuara. A i bërit të ditur se përveç Ferizajt, me mjetet të tila ortopedike do të ndimoj këtë kategori të shoqërisë edhe në Drenas.